Veprimtar vendas, ekspert dhe diplomat perëndimorë kërkuan sot partive politike që në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit të bëjnë transparencën e financimeve të tyre dhe të zgjedhin kandidat sa më të pastër pa lidhje me botën e krimit. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se të gjithë duan që zgjedhjet e 25 prillit të jenë të lira dhe të drejta. Ky është qëllimi kryesor së bashku me transparencën mbi financimin e fushatave, si dhe integriteti kandidatëve të një vendi që synon të hyjë në Bashkimin Evropian. It is the responsibility of party leaders. Është përgjegjësi e drejtuesve të partive politike të sigurojnë që kandidatët e tyre të jenë të pastër, bazuar në standardet e rrepta të ligjit mbi dekriminalizimin. Pastaj duhen zgjedhur me kujdes personat që vërtet të përfaqësojnë popullin shqiptar. To look at who really ought to be representing the Albanian people. Drejtuesi duhet të heqin çdo politikan të lidhur me krimin dhe të zgjedhin njerëz që nuk minojnë demokracinë dhe nuk promovojnë korrupsionin. Ndërsa kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi tha se qytetarët janë të shqetësuar se shumë deputet nuk mbrojnë interesat e komunitetit që voton, por ndjekin udhëzimet e financuesve dhe sponsorizuesve të tyre. Raporti ndërmjet parave dhe politikës mund të bëjë atë që përfaqësuesit e qytetarëve të jenë më shumë shpresë të mbrojtjes të interesave të sponsorëve të tyre financiar, sesa të interesit të qytetarëve. Ndaj dhe kjo çështje është gjithmonë dhe do të vazhdoj mendoj të jetë në plan të parë. Ekspertët vërejtën se ashtu si shkon paraja tek politika, ashtu do të jetë dhe pushteti ardhshëm. Nëse paratë shkojnë në mënyrë të rregullt, institucionet do të jenë transparente dhe të përgjithshme. Nëse paratë shkojnë fshehtë as dhe me qëllime korruptive, po ashtu është edhe qeverisja që del prej tyre. Partia Socialiste e Shqipërisë ka shprehur, e rishpreh edhe sot, vullnetin e vet të qartë, të dëshmuar në fakt edhe në reformën e fundit zgjedhore, për të kontribuar në zgjedhje me standarde dhe një proces zgjedhor të bazuar në konsensus midis aktorëve politik. Opozita shprehu edhe njëherë tjetër nga ana e saj shqetësimet dhe dyshimet e veta se socialistët nuk janë të angazhuar për organizimin e zgjedhjeve me standarde të larta demokratike, duke ndryshuar rregullat e garës kur gara ka filluar. Jo vetëm çështja e përfshirjes parave me origjinë të errët, për të mos përmendur këtu financimin e krimit të organizuar, por edhe përfshirja në zgjedhje e financimeve me burime të pastra, ka rezultuar më pas në një mekanizëm që kanë ndikuar vendimarrjet e politikës dhe trupave politike që kanë prodhuar zgjedhjet. Orëtorët u kërkuan partive të largohen nga fushatat e luksit që korruptohen nga tregtarët dhe klientët privat. Sikur të mos mjaftonin shkeljet e përsëritura në proceset zgjedhore si votimi familjar dhe shitblerja e votës, këto zgjedhje do të zhvillohen edhe në kushte të veçanta të diktuara nga pandemia COVID-19. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.